Qëndrimi i Bashkimi Demokratik për Integrim lidhur me zgjedhjet është se duhet të përmbushen dy kushte për mbajtjen e zgjedhjeve. Gjithsesi zgjedhjet mund të mbahen në çdo kohë, nëse përmbushen dy kushte, njëri është Komisioni i Smundjeve Infektive, të thotë se procesi i tillë nuk do të ndikojë shëndetin e qytetarëve, dhe i dyti OSBE ODR të konstatojnë se mund të monitorojë zgjedhjet, deklaroi sot në konferencë për media zëvendës kryeministri për çështje evropiane Bujar Osmani. Shtoi se kushti i dytë potencuar edhe pas komunikimit të thjeshëm e trupat të bashkimit evropian të cilët, si shta Osmani, vlerësojnë se vendimi për zjedhje është yni. Me gjitha të është shumë e rëndësi të kemi në nga OSB o dihërë në procesin zjedharë. Kjo do të thotë që nëse këto dy kushte përmbushin, nëse komisioni thotë se nuk ka rrezik për shëndetin e njerëzve që ata të votojnë, të organizohen dhe vëzhguesit të konkludojnë se mund të vinë dhe të monitorojnë zgjedhjet, ne jemi të mendimit se zgjedhjet mund të mbahen në çdo kohë, tha Osmani. Si pas ti që të mbahen zjedje, duhet të bëhen analist në bas të parametrave aktuale dhe në bas të një trendi. Prandaj për shembul, edhe masat e lesimit nuk i apim sot i planifikojnë për të premte në mënyrë që të kemi trend një javë, Kur do të meret vendim për zjedit, komisioni duhet të shohë profesionalisht trendin, sepse trendit regon projekcionin për periudën arshme si do tjenë 10 ose 20 ditët arshme, vlerësoj zëvendës kërë e ministri Bujar Usmani.